qenë se jeta e tyre zgjon interesimin e publikut, ata kanë një numër të madh ndjekësish në rrjetet sociale. Gold AG del të jetë më i pëlqyeri dhe më i ndjekuri në rrjetet sociale nga të gjithë reperat shqiptar. I dyti në këtë list është Unikatili me 626.000 fansa në faqen e tij zyrtare. I treti është Noizi me 613.000. Ledri Vula 595.000. Capital T 388.000. 2x2 335.000. MC Kresha 229.000. Stresi 223.000. Lyrical Sun 158.000. E qudetshme, por ai që e quan vetëm baba i repit, në këtë list qëndroni fundit me vetëm 147.000 fansa.